Shtetasit e Gjeorgjisë sot i kanë nderuar viktimat e luftës e shkurtër të vitit e 2008 me Rusinë, me që në ditën e sot me mbushën 8 vjet nga shpërthimi i armiqësive. Pjestarët e armatës dhe civilet kanë vendosur lule në varret ushtarake për ndertë 169 ushtarve dhe 19 policëve që ishin vrarë gjatë luftës 5 ditëshe. Armiqësit filluan në dhe afër republikave separatiste Abhazia dhe Osetia Jugore, të cilat nga Rusia janë njohur si shtetet të pavarura. Pre atëherë, Rusia i ka mira trupa në të dy rajonet. Ministria jashtme e Gjeorgjisë thot se qindra mira njerëz të zhvendosur nga lufta ende nuk po mund të kthehen në shtëpitë e tyre.